Ky është Admir Mujikić, një prej piktorëve më të njohur nga Bosnjë-Hercegovina, i cili është pjesë e kolonisë së piktorëve Ditët e Mijos. Kur ka mësuar për piktorin korçar Vangjush Mijo, me dëshirë ka pranuar të jetë pjesë e këtij projekti artistik. E di që Vangjush Mijo është një prej artistëve tuaj më të mëdhej të pikturës dhe në momentin që kam marrë ftesën, kam kërkuar në internet dhe në libra të ndryshëm për të njohur më mirë me pikturat e Mijos. Impresioni i parë është që Mijo ka qenë një mjeshtër i madh dhe ka qenë një kënaqësi të jesh në ato vende ku Mijo ka punuar dhe pritshmëritë janë mjaft të mëdha. Mujikić thotë se peizazhi është një gjini që nuk vdes kurrë. Artisti boshnjak bën me dije se edhe në vendin e tij ka koloni të ngjashme piktorësh. Ndaj për këtë arsye është aktiviteti Ditët e Mijos si një mundësi bashkëpunimi në të ardhmen me piktorët korçarë.